Neve na krym pun, kemi orë për 3 pik dhe shpresoj që do t'ja dolim, sepse vetëm 3 pik na mbojnë në gol për vendin e parë. Po, ne gjithë njofim këfara shtelen për kualitetin që ka, dhe aftësi që ka, po me gjitha të cikon ndeshën e parë që ja kemi arritë, jashtë zakonisht mirë me ndalu. Besoj që do t'ja dolim edhe ndeshën e nesërm, sepse grupi, gjithmonë grupi është ai që e bën rezultatin edhe e bën ndeshjen për një rezultat sa më pozitiv dhe sidomos në mbrojtja për ndalimin e aksioneve të kundërshtarëve. Okay. Soba ka një vit që ka ardhur në Empoli nga Gjorgjia. Me të vërtetë është një djalësh i talentum, ka shumë aftësi fizike dhe teknike. Këtë vit ka më shansën për me lozë nga fillimi dhe ka boja zakonisht mirë, ashtu si dhe gjithë ekipa edhe besoj dhe shpesoj që dhaj do vazhdo me këtë ritëm dhe do ketë një karirë shumë të madhe. Sa për ketë kundërshtarit Gjorgjisë, edhim në kualitetin e tyre, edhim se ku janë pikët e tyre të forta, trenerë me stafin kanë analizu çdo aspekt, çdo gjë dhe me punë, me përkushtim normal, edhe me një motiv shtesë për nesër, besoj që do të arrijmë qëllimin. Okay. Planin jonë është më futë gjithmonë ndeshje për me bo më të mirën, si që kemi bo dhe rritash, naturisht, dy ndeshje të fundit nuk kemi marë rezultate që kemi deshtë, po me gjithatë shpesojmë që nesër do të dalim. Sa për këtë Gjorgjis, normal, ekipi Gjorgjan më shumë lozë me kundërsulme, edhe ashtu sistemi atyre me 5-3-2, edhe ta presin shumë topin e dytë nga ndeshja, dhe planin ju në është, si gjithë mund si ka qenë deri me tashti, nuk ndryshon, do vazhdojna me të njëjtën skemë, edhe shpresoj që do ja dalim fundë. Ka pasur një përgjigje negative nga fansat shqiptarë në ndeshjen e parë në Air Albania lidhur me përpara se të fillonte ndeshja ku himni gjorgjian është fishkëllyer nga fansat. Cili është mesazhi juaj për fansat gjorgjian përpara ndeshjes nesër? Si ka Gjorgjia me lojë futboll në Shqipëri dhe ne kemi ardhur me lojë futboll këtu. Nuk e di për atë pjesë që ka ndodhur asnjë gjë. Edhe sa përket fansat gjorgjian, ne kemi ardhur me lojë futboll. Me bëmë atë mirën, jemi profesionista dhe këto kemi të rikuar gjatë gjithë augustit tonë.